Policia e shtetit në bashkëpunime për shtetin lokal e vendor dhe familjar të dëshmorve kanë përkujtuar sot 20 vjetorin e rënjes në krye të detyrës të ish-punonjësve të policisë së shtetit, Sali Shehu, Altin Dauti dhe Zace Biraci. Në shenjë mirënjohje e vendërim të tyre, janë bërë homazhe në varrezat e dëshmorve, ku prehen sot këta tre dëshmor të Hadheut. Sot në Gjirokastër ne kishim dy aktivitete në dy ambiente të ndryshme. Spari ne ndëruam herojnë të popullit, Qeqis Topulli, Muzafer Asjeri dhe Bule dhe Persefone Kokvima. Këtu në varezat e dëshmorve, ne jemi duke ndëruar tre dëshmor të Hadheut, tre punonjës të policisë të cilët dhanë jetën e tyre në mbrojtje të ligjit, në mbrojtje të shtetit, në mbrojtje të pronës publike të qytetarëve. Gjirokastra e ka në ADN-në vet edukimin ligjor, e ka në ADN-në vet mbrojtjen e jetës e qytetarëve, e ka në ADN-në vet paqen dhe harmoninë dhe bashkëjetesën midis të gjithë njerëzve. Është detyrimi i madh që të përulemi me nderim ndaj atyre që sakrifikuan gjën më të shtrenjtë në jetën e tyre në mbrojtje të lirisë, në mbrojtje të jetës, në mbrojtje të pronës shtetërore. Sigurisht është detyrimi im që këtë vepër të tyre ta përcjellim nga brezi në brez si një amanet të madh, një amanet për bërjen e shtetit shqiptar, një amanet për ndërtimin dhe ecjen e shoqërisë shqiptare drejt Bashkimit Evropian. Edhe njëherë dua të uroj të gjithë forcat e rendit, drejtorin e policisë për punën e tyre vetmëhuese që bëjnë në qarkun e Gjirokastrës, për të pasur një rend siguri, për të pasur një ambient sa më të qetë, sa më promovues për punën, ekonominë dhe zhvillimin e jetës. Edhe njëherë nderim dhe mirënjohje të përjetshme herojve të vendit tonë, herojve të Gjirokastrës, dëshmorëve të Hadheut, punonjësve të policisë. Jemi këtu në varrezat e dëshmorëve për të nderuar dhe për të kujtuar edhe një herë 20 vjetorin e rënjes në krye detyrë të tre dëshmorëve të policisë Gjirokastër. Është një ditë e veçantë, duke qenë se në këtë ditë kujtojmë gjithë sakrificat që punojësit e policisë kanë dhënë dhe japin për të siguruar rendin, qetësinë publike dhe sigurinë e jetën e qytetarëve.